Kanë qenë 6 ndryshime apo lëvizje të firmosura me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, e cila ka prekur drejtimin e disa drejtorive vendore në Shqipëri, në disa prej qarqeve të vendit, pra ku janë lëvizur shefat e komisariateve. Kështu në ndryshimet e bëra dhe të firmosura nga kryepolicia Ardi Veliu, janë ndryshuar komisariati i Korçës, ku në vend të Lorencë Panganikës, i cili deri ditën e djeshme mante postin e drejtuesit të komisariatit në qytetin e Korçës, është vendosur Ferdinand Mara, i cili vjen nga radhët e kabinetit të drejtorit të përgjithshëm Velio. Ndërkohë, Neritan Albati, nga drejtor i standardeve, është emiruar drejtor i policisë Beratit në vendin e Hasan Ahmetit, i cili duhet thënë se pak kohë më parë u përfshi edhe në një episod ku u akuzua se dhunoi një qytetar në qytetin e Beratit. Nga ana tjetër, në qytetin e Fierit është ndryshuar gjithashtu edhe shefi i komisariatit, ku ka qenë Andon Marku dhe është vendosur në vend të tij Bledar Çeliku, i cili deri në këtë moment në drejtorinë e përgjithshme të policisë mbante postin e drejtorit kundër trafikut dhe narkotikëve. Ndërkohë, drejtuesi i policisë së Fierit, Andon Marku, i cili mbante këtë post deri ditën e djeshme, është emëruar drejtori i kufirit në qytetin e Korçës. Nga ana tjetër, drejtori i kufirit të Korçës, Arben Joca, është deleguar dhe është lëvizur si, duke me u zhvendosur si drejtor i kufirit në qytetin e Gjirokastës. Ndërkohë që edhe drejtoria e kufirit të Tiranës nuk i ka shpëtuar ndryshimeve, ku vendin e Enkeleda Toskës e ka zënë Arben Ibro. Po, Aida. Duket sikur është çështje emrash, por mund të mos jetë disa detaje për sa i përket çfarë ndodh me karrierën e këtyre pra personave. Ose më sakt, e thënë shqip-shqip që ta kuptojmë dhe ne, kush përfiton dhe kush është i pakënaqur nga këto ndryshime? Duhet të thënë, Aida, që lëvizjet e Ardi Veliut janë të kanë edhe si qëllim rregullimin e disa çështjeve apo disa qyteteve, komisariateve, të cilat kohët e fundit ka qenë problematik. Nëse do të shikonim listën e lëvizjeve, preken disa drejtori kufirit që duhet thënë se janë kthyer në një shqetësim konkret të evidentuar dhe nga vetë drejtuesi madhor i policisë së shtetit Ardi Veliu, i cili ka thënë se duhet bëhet më shumë punë sa i takon drejtorive të kufirit. Kjo lidhet edhe me faktin e prurjeve të shumta të azil kërkuesve të cilët të vinë dhe strehohen në Shqipëri, por edhe me faktin se drejtues të lartë të policisë kanë bërë një punë jo të kënaqshme në syrin e drejtorit të përgjithshëm, por edhe të gjithë shtabit të cilët merret me vendosjen e drejtuesve në këto zona në polici, dhe një prej emrave të tyre i cili vetëm pak kohë më parë mori dhe pezullim, por edhe u ndalua nga policia, ka qenë Engeleda Toska, drejtoresh e kufirit në Tiranë, e cila u akuzua drejt për së drejti sa i takon trafiku të klandestinëve që kryen në vendin tonë. Këto lëbizje nga ana e drejtorit të përgjithshëm Ardi Veliu kanë qëllim pikërisht rregullimin e këtyre problematikave të evidentuara kryesisht në sektorin e policisë kufirit dhe më konkretisht në disa prej qarqeve kryesore ku edhe lëvizja e azilantëve, një problem i ngritur jo vetëm nga kryepolici Veliu, por edhe nga ministri i Brendshëm, ka qenë më problematik sidomos kohët e fundit me prurjet e shumta të azil kërkuesve të cilët kërkojnë dhe përdorin Shqipërinë si tranzit për të depërtuar më pas në në vendet e Bashkimit Evropian. Nga emrat e lëvizur dhe të emëruar ditën e sotme janë emrat të njohur dhe të besuar të kryepolicit Veliu, pasi duhet thënë se dy prej tyre janë pjesë edhe e kabinetit të tij në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, njëri prej të cilëve është edhe Bledar Çeliku, i cili ka patur një rol të rëndësishëm në drejtorinë e përgjithshme si drejtor kundër trafikut dhe narkotikëve, ndërkohë që edhe Ferdinand Mara ka qenë pjesë e kabinetit të drejtorit të përgjithshëm Veliu dhe që është vendosur në qytetin e Korçës, edhe ky qytet, qyteti i parë me cilën ballafaqohen edhe azilantët të cilët deportohen nëpërmjet pikës kufitare të Bilishtit. Tani ndalemi pak edhe tek momenti tjetër i cili në fakt lidhet me një lajm që ne raportuam fakt gjatë ditës së dieshme dhe që ka të bëjë me shtimin e aksidenteve me motorçikleta. Çfarë treja shkan fakt gjatë ditës së sotme, si menaxhohet kjo situatë?
Ashtu si që report televizion trajtoj një dit më parë lidhën me planin operacional të nisën nga drejtoria përgjithshme e policisë rrugore, ditën e sotme janë bërë zyrtare edhe shifrat sa i takon në këti aksionit të shtrirë në dy ditët e fundit, ku janë dhënësit dhe janë kthyer sytë e policisë rrugore nga drejtuesit e motomjeteve dhe më konkretisht të motocikletave, kjo për shkak të numrit të lartë të ngjarjeve rrugore që janë regjistruar ku faktor kanë qenë edhe motocikletat. Kështu në dy ditë të operacionit janë vënë në pranga 38 drejtues motocikletas dhe si dhe janë ndërmarrë 1051 masa administrative dhe janë bllokuar 62 motomjete. Në kuadër të një plani operacional të koduar Tispoli, gjithashtu janë proceduar penalisht 79 drejtues mjetesh, 33 prej të cilve janë konstatuar drejtim mjeti pa leje drejtimi dhe 5 prej tyre janë konstatuar se kanë drejtuar mjetin në gjendje të derë. Ndërkohë që masa ka patur edhe për 201 drejtues, të cilët janë konstatuar teksa drejtonin motocikletën e tyre pa qenë të pajisur me kask mbrojtëse.